Volejbollistet e reja të Teutës, pjesëmarrëse në grupin B të kampionatit kombëtar të volejbollit për të reja, zhvilluan ndeshjen e radhës, teksa kanë pritur në pallatin e sportit Ramazan Njara të Durrësit Apolonin. Përballja me Apolonin e Fierit ishte në kuadër të javës së tretë të fazës së dytë të këtij kampionati. Volejbollistet e reja dursake e kanë humbur ndeshjen përball volejbollisteve të ardhur nga Fieri me rezultatin 3-1. Teuta arriti të fitoj vetëm setin e dytë 26-24, ndërko ka humbur 3 setet e tjera, respektivisht të parin 25-17, të tretin 25-20 dhe të katërtin 25-19. Duhet thënë se skuadra e Teutës e drejtuar nga Borana Begic dhe Esma Muho përbëhet kryesisht nga vajzat të grup moshës 16-17 vjeç dhe curia në kampionat ka qenë me mjaft kuatje. Me gjitha të, ajo që është më e rëndësishmja është fakti se në Durrës po pregatitit një brez volejbolistës të reja dhe të talentuara, duke përfshirë këtu edhe skuadrën tjetër të shkollës të mjeshtri sportive Durrës, me të cilat po punohet për të garantuar të ardhmen e volejbolit dursak të femrave. Në kampionatin kombëtar të volejbollit për të reja marrin pjesë 16 skuadra të ndara në dy grupe. Teuta bën pjesë në grupin B, së bashku me Imarën, Skënderbeun, Apolonin, Lushin, Vlorën, shkollën e mjeshtri sportive Durrës dhe Divjakën.